Tani në këtë video do të flasim për një vegël që është shumë e rëndësishme. Është fjala për këtë vegël, nëse klikomi këtu, e kemi këto Rate Stretch Tool, edhe klikomi e zgjidhni këtë. Tash për momentin këtu i shohim sa sekonda i ka kjo video. Por shikoni kursorit që ndryshon. Nëse shkomi këtu, edhe shkomi në këtë mënyrë me shkurtu videon, kjo tash nuk e shkurton videon, por e shpejton, se na e ngushtum kështu, kjo i lun këtë videon do më thonë, por në mënyrë përshpejtume. Nëse lëshomi tash play, shikone. Po, do më thonë, video po lunë po shumë shpejt. Po këthejna që të lezë, shikone si është në gjendje normale. Kjo lëviz, po lëviz më nga dalë. Por, pasi kena zgjidhë këtë veglën këtu, nëse ngremi kështu, kjo këtë video do më thonë nuk prejet sikur veglën mara që kena përdor, kjo më shkurtu, më këputa e pjesa tjetër, po në këtë rast e gjithë video, por luhet në mënyrë më shpejt. Shikone, tani më shpejt. Nëse shkoj kështu, e zgjati do më thonë, kjo prap është e gjitha video, vetëm se shkon kadalsohet. Shikone. Po këtena që të lësë, e kemi opcionin tjetër, bi videon me shku me tastin e djathtë, edhe klikomi Speed Duration. Ku klikomi këtu, shikoni tani është 100%. Por nëse e bëj 70%, klikoj OK, shikoni kjo zgjate. Do më thonë kjo të është pak ma ka dole, kena kushtu. Por nëse rritmi përqindjen, shikoni me tastin e djathtë, Speed Duration, nëse e bëmi për shembull 200%, shikoni kjo shkurtohet, edhe video lëshohet ashtë ma shpejt, shikoni. Por e kemi edhe një opcion tjetër, edhe kjo është i dobishëm. Nëse shkomi me tastin e djathtë prapë këtu, Speed Duration, por klikomi Reverse Speed. Shikone. Kjo tash e kthen videon prej temasit të para. Shikone. Klikoj OK. Shkoj e shfaqe prej fillimit. Varësisht prej performancët kompjuterit mund me marr pak kohë derisa të bëhet load kjo. Edhe shikoni tani nuk po shkon pamja të rrit. Do më thonë të u afru, po shikone, po shkon të u largu, se kena këthy videon nga mbrapa, shikone. Ndërsa, me tastin e djathtë, shkoj këtu, edhe për me këthy në gjendjen e më pashme, klikoj 100% edhe ja heki Reverse Speed. Klikoj OK. Do më thonë, kjo ishte një vegël e dobishme, këtu i kemi edhe disa vegla tjera, por këtu ishin disa më të rëndësishme, ndërsa për disa tjera do të flasim në videot në vijim.